A man appeared on the corner the cat had been watching. He appeared so suddenly and silently, you'd have thought he just popped out of the ground. The cat's tail twitched and its eyes narrowed. Nothing like this man had ever been seen on Privet Drive. He was tall, thin, and very old, judging by the silver of his hair and his beard, which were long enough to tuck into his belt. He was wearing long robes, a purple cloak which swept the ground, and high-heeled buckled boots. His blue eyes were light, bright and sparkling beneath half-moon spectacles, and his nose was very long and crooked, and it looked as if it had been broken at least twice. This man's name was Albus Dumbledore. Albus Dumbledore didn't seem to realise that he'd just arrived into a street where everything from his name to his boots was unwelcome. He was busy rummaging in his cloak looking for something, but he did seem to realise that he was being watched, because he looked up suddenly at the cat, which was still staring at him from the other end of the street. For some reason, the sight of the cat seemed to amuse him. He chuckled and muttered, "I should have known." He found what he was looking for in his inside pocket. It seemed to be a silver cigarette lighter. He flicked it open, held it up in the air, and clipped it. The nearest street lamp went out with a little pop. He clipped it. Again, the next lamp flickered into darkness. 12 times he flicked the put-outer until only lights left in the street were two tiny pinpricks which looked out the eyes of the cat watching him. And you were looking up to their window. Even beady-eyed Mrs. Dursley wouldn't have been able to see anything that was happening. Down on the pavement, Dumbledore slipped the put-outer back inside his cloak, and he set off down the street towards number 4, where he sat down on the wall next to the cat. He didn't look at it, but after a moment he spoke to it. "Fancy seeing you here, Professor McGonagall." He turned to smile at the tabby, but it had gone. Instead, he was smiling at a rather severe-looking woman who was wearing square glasses exactly the shape of the markings the cat had had around its eyes. She, too, was wearing a cloak, an emerald one. Her black hair was drawn into a tight bun. She looked distinctly ruffled. "How did you know it was me?" she asked. "My dear Professor, I've never seen a cat sit so stiffly." "You'd be stiff if you've been sitting on a brick wall all day," said Professor McGonagall. "All day? When you could have been celebrating. I must have passed a dozen feasts and parties on my way here." Professor McGonagall smiled angrily. Hello, thank you for being here. Faleminderit që jeni këtu dhe që I lexuat fëmijëve shqiptar në bibliotekën tonë kombëtare Harry Potterin në origjinal. Pra jeni në Tiranë dhe vini nga Teatri Globi I Londrës apo Teatri Shakespeare-it. Sa më rëndësishmë për një aktor britanik të udhëtojë në vende të tjera për të bërë të mundur që popujt të tjerë të njihen me vlerat e kulturës britanike edhe përmes jush. The British values. I think it's so important. I think British literature is pretty global. Kjo është shumë e rëndësishme për mua. Për ne, letërsia britanike është vërtet globale. Dhe kjo ndodh për arsye historike, të asaj së shkuarës dhe së tashmes, kur ka disa miliona njerëz që jetojnë në Mbretërinë e Bashkuar nga gjithë bota. Dhe kjo ka ndodhur gjatë gjithë kohës. London in particular has been multicultural and international for. Ajo që ne themi se është histori moderne, në fakt nuk është edhe aq moderne. Është realiteti së shkuarës, pasi shkëmbimet kulturore kanë ndodhur për disa qindra vjeçar me radhë. Dhe shembulli më domethënës I kësaj që them është se në kohën e Shakespeare-it, që dëshmohet në veprat e tij, ka pasur njerëz nga Afrika, Azia, shumë qytetar nga Evropa që punonin dhe jetonin në Londër. Pra tregtar, ambasador dhe emigrant. Është një traditë shumë e vjetër, që një numër shumë I madh njerëzish kanë zgjedhur Londrën apo Britaninë e Madhe. Romeo and Juliet, Italy, and of course classical stories such as Julius Caesar. Për këtë arsye, edhe shumë histori të Shakespeare-it e sjellin këtë realitet. Për shembull, Hamleti na lidh me Danimarkën, Romeo apo Julieta me Italinë, apo edhe historitë klasike,
Jul Cezari me Romën e të tjera me Egjiptin, Athinën. Kjo dëshmon se kemi të bëjmë me globalizim, me kulturë globale. Sigurisht që gjithë kjo lidhet me gjuhën angleze, e cila bëhet një gjuhë globale dhe përvjedhoi edhe letërsia britanike ka një përhapje shumë të madhe, vetëm prej autorëve të përkthyer në shumë vende, por gjithashtu edhe për tregun e madh që ka si letërsi e lexuar në gjuhën origjinale. Për te kësaj, unë jam një aktor dhe të takohem me audienca që unë e di që ekzistojnë, të përcjellësh njohuritë e tua për te vendit ku punon dhe ndikon çdo ditë në Londër dhe të shkosh jashtë Britanisë. Është diçka shumë e rëndësishme. Ju zgjodhët mbi të gjitha të lexoni Harry Potterin, pra jo një tjetër klasik. Pse pikërisht Harry Potter? Përse Harry Potter? Mendoj se është një pyetje logjike dhe enie. Unë vetë jam rritur duke lexuar J.K. Rowling. Lexova dhe të tjera histori, si Paddington. Por unë dala tek Harry Potter, sepse historia që kjo seri përcjell është shumë universale. Ne, në Angli, jemi rritur që çdo verë në pushime, prisnim librin e ri që do t'ikte dhe kur unë ende nuk i kisha lexuar dot librin gjatë verës, dikush do të kujdeset më tregonte fundin e librit. Ishte gati si një domosdoshmëri për ta lexuar dhe për të zbuluar se çfarë do të ndodhte në vijimin e historisë. Filmi më pas ishte një tjetër dimension historisë. Pse Harry Potter? Ambasadori ynë këtu e tha në nisje të një takimi shumë interesant leximi për ne, që është përkthyer më shumë se çdo libër tjetër në gjuhët e botës dhe për historinë moderne të letërsisë. Eksporti të kësaj letërsie të re është diçka e jashtëzakonshme. Ka ndodhur me Shakespearein ky përkthim, por s'ka asnjë dyshim se Harry Potter është dominant përkundrejt çdo vepre tjetër për numrin e njerëzve në të gjithë botën që e kanë lexuar çdo libër të serisë apo që kanë parë filmin. Miliarda njerëz që e kanë lexuar, dëgjuar apo parë këtë histori. Dhe mendova se kjo është shumë e rëndësishme për të pasur këtë qasje edhe në Tiranë, me lexuesit e vegjël. Të zhjuar këtu dhe me kostumet. E gjithë atmosfera ishte shumë britanike dhe amtare për ne. Që ka dhe diçka të çuditshme me gjithë këtë që ndodhi, me Robert. Letërsia e shkruar për fëmijë ka shumë magji brenda dhe gjithë kjo është shumë magjike. Ka shumë tema të rëndësishme që trajtohen përmes magjisë dhe fantazisë, njësoj siç ndodh me Shtrigat dhe shkollën e magjisë për të cilën flitet në këtë seri. Kjo është moderne në historinë e letërsisë britanike. Është një mënyrë shumë e drejtë të trajtuarit të shumë temave që kanë ndjeshmëri shumë të madhe edhe emocionale, me një gjuhë e cila është shumë e kuptueshme dhe e pranueshme edhe nga fëmijët. Dua të theksoj për shembull mënyrën shumë delikate me të cilën shkrimtarja Rowling trajton temën e vdekjes, të familjes, por edhe të humbjes. Mendoj se janë tema të cilat fëmijët duhet dojmos që t'i qasin në mënyrën e tyre, përmes termave dhe trajtimit të përshtatshëm për ta. Dhe shkrimtarja e bën këtë përmes karaktereve magjike, të krijesave magjike, në një mënyrë dhe formë që fëmijët të mund ta kuptojnë. Këto janë tema për të cilat prindrit e kanë jo pak të vështirë për të folur me fëmijët e tyre. And she deals with it by talking about magical characters and she deals with it talking about magical creatures, but in a way we understand something that perhaps is difficult for parents to talk to their children about. Harry loses his family, later he loses his godfather who he's discovered as his only family. So there's this emotional depth to simple writing that's, I think, really important. How is to read as a child and to read as Si është të lexosh si fëmijë dhe të lexosh si një i rritur të njëjtën histori? Ka ndryshime në mënyrën e të kuptuarit? Is there any difference on this kind of readings? You read now as a professional. Ju e lexoni tani dojmos si profesionist dhe më herët e keni lexuar si fëmijë. Bëni ju dot një ndryshim mes këtyre dy leximeve? Two readings? I think so. The big difference for me approaching it from a professional standpoint. Mendoj se po. Dhe ndryshimi kryesor për mua është se kur lexoj tani një i rritur, është se unë nuk mund të lexoj dot pa imagjinuar atë që është vizualizuar në film, i cili është një prodhim i jashtëzakonshëm. Painting in my head, an imagined reality. Kur lezoja si fëmijë, kishte një pikturë të madhe në kokën time ndërsa lezoja. Imagjinoja realitetin.
Dhe dini se çfarë ka ndodhur? Që personazhet e filmit nuk kanë qenë base ata që kam imagjinuar unë. Ndërsa kur Harry Potter është vënë në teatr në Londër, protagonisti kryesor ishte një aktor me ngjyrë. Pra ka diçka kontroversiale në këtë pikë. Por ndërkaq, për shkrimin e librit është vetëm se ai ka floka çorrel dhe sy kaf. Dhe aktori ishte kështu, me floka çorrel dhe sy kaf. Hermione is played by a black actress, and there was some controversy about this, but then the description is that she has curly hair and Bota brown eyes. letërsisë është në fakt krejt e ndryshme nga bota vizuale dhe arsyeja se pse ajo është e suksesshme është se çdo fëmijë mund të imagjinojë veten e tij në rolet që lexon. Kur letërsia kthehet në vizuale, karakteret më pas shndërrohen në personazhet e filmit dhe karakteret janë aktorët. Për mua është e vështirë të lexoj pa imagjinuar vetë fytyrat e tyre. Por unë përzgjodha të lexoj disa pasazhe të librit. Në base ato që zgjodha të lexoj, janë disa pjesë ku fëmijët vërtet mund të ndjejnë dhe përjetojnë shumë. Ka momente në librin e parë, kur i filozofal, ka një moment të jashtëzakonshëm, kur familja përpiqet që të ratiset, ka një peshkaqen në mes të detit. Dhe ndërsa interpretoja këtu për fëmijët, u kujtova menjëherë se kisha lexuar këtë libër më shumë se 25 vjet më parë, në vitin 1997, në makinën e prindërve të mi, ndërsa udhëtonim nëpër shi gjatë pushimeve. And so they arrive at this shack in the middle of the sea, and it's just, I suddenly remembered that I read that chapter first. Është një letërsi që evokon shumë dhe arrin të përcjellë emocione thuajse gjithë jetën, sepse e mendon se si ishte dhe se si e ndjer kur e ke lexuar për herë të parë. Këto janë momente nostalgjie, shumë të bukura, por që të bëjnë të kuptosh edhe më shumë se kaq. Evocative literature, I think. You can sometimes remember exactly how you heard or how you read words the first time. So that was cool, actually, as an adult going, oh wow, there's a real weight of nostalgia. Këtu në Shqipëri, ne po përpiqemi që të shndërrojmë në të zakonshme lexime të tilla si ky që ju bët, por ende nuk janë edhe aq të zakonshme. Kontakti dhe ndikimi i profesionistëve në këto lloj leximesh në Britani është i zakonshëm? It isn't, I think. There are certainly mendoj se nuk është. Sigurisht që ka lëvizje dhe programe shumë të rëndësishme kulturore në Londër dhe qytete të tjera të mëdha. Por ndjej se njerëzit nuk e kanë shumë të lehtë aksesin. Është një sfidë e madhe për përditshme. Por dua të sjell përvojën e teatrit Globe Shakespeare, i cili ka një përvojë vërtet të jashtëzakonshme. Ajo çfarë synohet dhe bëhet në departamenti i edukimit të këtij institucioni është lidhja që krijohet mes letërsisë dhe teatrit, performancave të teksteve letrare. Më shumë se kaq, të mund të krijojnë përvoja për njerëzit të cilët nuk kanë eksperimentuar teatrin në jetën e tyre. Është ajo lidhje magjike nga fjala e shkruar tek fjala e folur. Ka diçka që humbet kur ti vetëm e lexon librin në vetmin tënde. Kjo është diçka që unë mendoj shpesh, edhe për shkak të asaj qasje që ne kemi atje. Nuk mund të blije veprat e Shakespeare-it deri kur ai vdiq. Në kohën e Shakespeare-it, njerëzit, pjesa më e madhe e tyre, nuk dinin të shkruanin dhe të lexonin, sepse nuk shkonin në shkollë dhe populariteti erdhi pikërisht përmes teatrit dhe mundësisë që ai jep. Në shqip dhe në anglisht ne përdorim të njëjtën fjalë, audienca, ndërkohë që në shumë gjuhë të tjera është publik. Dhe ne kemi këtë momentin shumë demokratik, publik. Pra, publikun që shkon në teatr. Por le të kthehemi termet që përdorim ne në gjuhën tonë dhe ju në gjuhën tuaj, audiencë, e cila vjen nga fjala audio, apo të dëgjosh. Pra, ne jemi njerëzit që dëgjojnë. Pra nuk është si kinemaja apo filmi ku imazhi ka rol parsor, por ka lidhje me cilësinë e gjuhës, të përshkrimit. Dhe siç na rekomandon Shakespeare, le të lëmë edhe imagjinatën të punojë. Mendoj se ky është tempi. Të përpiqemi që të cilëm historinë e jetë përmes aktorëve fizikisht gjithashtu është fantastike. Një mungesë të cilën e kuptuam sa shumë peshonte gjatë pandemisë. Kur na duhet të shihnim dhe të konsumonim gjithçka përmes ekranit. E tani mbase e dim se është tjetër gjë të jesh në një hapësirë dhe të jesh interaktiv gjithashtu. Ja, si këto lexime mes fëmijëve, me reagimet e tyre apo me nxënësit. Sepse jemi në një tjetër marrëdhënie. Ata bëjnë pyetje, marrin përgjigje, u përgjigjen pyetjeve, që përmes tekstit janë gjithsesi teorike. Kështu ne kemi këtë dinamikë e cila ndodh mes performuesit që është aktori dhe audiencës e cila është e domosdoshme dhe mikluese.
Ju përmendët Departamentin e Edukimit në Teatrin Glob të Shakespeare-it. Çfarë ndodh saktësisht aty? Çfarë bëni ju? Sepse këtu në Shqipëri, aktorët nuk janë të përfshirë në sipërmarrje dhe kontakte të ngjashme. Jo çdo teatr në Britaninë e Bashkuar ka një departament të edukimit. Por kjo është një specifike dallueshme e teatrit të Shakespeare-it, ku unë punoj për shkak edhe të historisë së tij. Ka pasur 15 vjeçar që kanë ardhur në Londër dhe do e mos e kanë parë gjithçka që sheh një turist në Londër. Por ata erdhën në teatr. Sigurisht që ne dëshirojmë që çdo njeri ta vlerësojë historinë dhe të shijojnë gjithçka turistike. Pra të jenë turist dhe të egzaltuar nga kjo gjë. Por ne dëshëm që t'i bënim atyre edhe një tur në teatrin Glob. Është ai teatri siç ishte në kohën e Shakespeare-it, me çatinë e hapur, rrethor, me kontaktin magjik mes aktorit dhe audiencës. Pra nuk ka asgjë më direkte se kaq. Kontakt më direkt se kaq. Pra Hamleti fliste direkt me audiencën kur i pyeste: të jesh apo të mos jesh? Kjo është çështja. Dhe kjo nuk është thjesht për të, është për ne. Kontakti sy më sy është thelbësor dhe aty është i mundur. Pra tu prezantonin nxënësve, këtyre të rinjve, ndërtesën e teatrit është magji. Ndërsa shpenzuam edhe më shumë kohë për të improvisuar një orë drame, një orë teatri, bëm disa lëra të vogla që kanë lidhje me ngrohjen e zërit. Folëm gjithashtu për gjuhën e trupit, për lojën dhe mimikat apo shprehjet e jashtëzakonshme që mund të bëjmë me fytyrën tonë. E gjitha kjo ka të bëjë me instrumentat e komunikimit që ne kemi mundësi t'i përdorim me njëri tjetrin. Nëse thjesht lexojmë tekstin në libër, ne humbasim gjërat ndërmjet. Por ajo çfarë ne bëjmë përmes këtij departamenti edukimi është se kur kemi këto orë shumë të rëndësishme, përmes mësuesve, ne informohemi më herët se çfarë teksti ata janë duke studiuar, Hamlet apo Macbeth, apo pjesë të tjera. Ne interpretojmë përpara tyre skena shumë të vogla dhe nxisim ata që të bëjnë të njëjtin gjë, më shumë se një herë. Dhe ndodh diçka e jashtëzakonshme, që çdo herë që ata interpretojnë një skenë të vogël, sjellin element të rinj, të jashtëzakonshëm. Dhe kjo është në thelb performanca. Ne inkurajojmë ata që të zbulojnë dhe ne thjesht i ndihmojmë ata me instrumentet që duhet të përdorin. Ajo që është vërtet e jashtëzakonshme është se në çdo grup dikush ka një ide të cilën ti nuk e ke dëgjuar asnjëherë më parë. Dhe kjo është shumë e vlefshme. Edhe për ne si profesionistë, pasi ka të bëjë me audiencën dhe perceptimin që vjen prej saj. Është vërtet e jashtëzakonshme që të punosh me të rinj, sepse ata janë të zhveshur nga pritshmëritë dhe paragjykimet. Ata nuk e kanë parë asnjëherë më herët Macbethin dhe nuk kanë asnjë version të famshëm në kohë. Ata i flasin fjalët me vërtetësi. Dhe ky është një nga dimensionet e teatrit Glob që vijon një traditë të shkëlqyer. They'll speak to their partner. So that's sort of the work as the Globe runs it in kind of a microcosm. It's a way of making them love. Është kjo një mënyrë për ta dashuruar teatrin por edhe letërsinë? We receive Shakespeare today and there are some wonderful. Gjitha ka të bëjë me komunikimin. Ne kemi Shakespeare-in sot përmes botimeve të mrekullueshme. And books are such an incredible artifact of culture and history. Prestigjose. Siç kuptova se ka ndodhur edhe me botimet këtu në Shqipëri dhe librat janë të shmi, artefakte të jashtëzakonshme kulturore në histori. Por jetojmë në një kohë kur na duhet të mendojmë në mënyrë aktive. Si e lexojmë ne sot? Nëse diçka është shkruar për ta folur, ne duhet ta flasim. Duhet të mendojmë dhe të kuptojmë se si ishte jeta e njerëzve në kohën e Shakespeare-it. Se ishte jeta apo jetët e njerëzve në kohën e Dickensit. Se ishte jeta e njerëzve në vitin 1997, kur Harry Potter u shkrua. It's new. Yeah, I mean Shakespeare wrote Julius Caesar. Kur ne dëgjojmë fjalët dhe imagjinojmë historitë, është diçka e re që ndodh. Shakespeare, ndër të tjera, ka shkruar Julius Cezarin në anglisht. Por ajo vetë është një histori shumë e vjetër edhe përveç Shakespeare-in. Pyetja që mund të bëjmë është pse ai e shkroi atë histori? Apo ishte kohë ndryshimesh të mëdha politike dhe ai e shkroi Julius Cezarin eksakt përpara vdekjes së mbretëreshë Elizabetës së parë. Pra, janë histori krejt të vjetra, por një audiencë sot, një audiencë shumë inteligjente dhe që di të dëgjojë, arrin të kuptojë se në fakt kur flitet për Macbethin, nuk është çështje e tij, por e mbretit James i parë. Dhe tani jam duke abstrahuar se Julius Cezari mund të jetë Donald Trump i sotëm, apo Boris Johnson, apo kushdo tjetër. Dhe dua ta mbyll duke thënë se çfarë do të ishte bota jonë sot pa këto fjalë të shkruara që duhet të dëgjohen. So we're taking these old ideas and saying, what does our world look like with these words, I think. Thanks a lot. Faleminderit shumë për këtë intervistë. Thank you.